Përshëndetje të nderuar teleshikues. Rihapja e grantëve dhe skemave të kompensimit ndërmjet fondeve kombëtare dhe ndërkombëtare janë një mundësi e shumë pritur gjatë gjithë këtij viti. Jo vetëm nga kompanitë që operojnë në sektorin agrobiznesit, por kryesisht nga fermerët, të cilët i shohin ato si një mundësi për të rritur kapacitetet e prodhimit, për të modernizuar teknologjinë e mbi të gjitha për të përmirësuar produktet dhe sigurinë ushqimore. Qeveria në ikje pagoj subvencionet për bujqësi. Mirë po, detyre qeverisë re është që politikën agrare dhe stimulimin e zhvillimit rural të mbështesë mbi parimin e mbështetjes parimore të dhe proporcionale të rajonëve. Se me qëfar problemës janë balafaquar bujqit, sa janë të knaqur, qëfar duhet që të ndërmerë qeveria re dhe shumë çështje të tjera, do të flasim sonte në emisionin Arti i Financës me të ftuar Afrim Sejranin, kryeshef pranë njësisë rajonale në Ministrinë e Bujqësisë. Përshëndetje, zoti Sejrani, mirë se erdhët misafir në emisionin Arti i Financës. Ditë më parë, Ministria e Financave filloi me pagesën e subvencioneve për bujqit, ku vetëm për vitin 2015 u paguan gjithësej 463 milion denar subvencione, edhe ato si për drithrat, për kulturat furagjere, uris, kopshtari, fidanishte, prodhime të tjera organike, për zhvillim rural e shumë çështjet e tjera. Kështu që në këtu kuadër të kësaj shume janë edhe 364 milion denar subvencione për vitin 2016, gjithashtu dedikuar buqeve për kulturat e tyre të mbjellura. Se i kanë shfrytzuar buqit këto? Si ka qenë interesimi? Mund të na flisni diçka më gjërësisht të lidhje me këtë temë? Përsa i përket pagesave për subvencione, ne si Ministri Bujqësisë Njësie Rajonale Tetov, kemi informacione se jo vetëm për vitin 2015, po kanë paguajt edhe për vitin 2014 që kanë ngelë. Kurse për 2016 vetë se fillun të bëjnë pagesën, disa kam nga njërit, nga dhonat që kemi nga terenin, nga bujkët që vinë, kanë fillu të bëhen pagesat edhe për vitin 2016. Duke mas këtu parasysh derin, afrasysh derin 20% në bazë personave që vinë të këne se njësi rajonale këtu në Tetov, këtu të regon se pagesat kanë fillu edhe për vitin 2016, po jo të mos temi se kanë kalu 50%. Kështu që presim të avën tash edhe me këto ndryshimet qeveritare, pak ka prap ndalesa, po do me ko, do virë ko që me ndryshimet këto që ministrit, tash do fillin edhe pagesat për gjysmën tjetër që kam gjelë. Kur jemi tek viti 2015, pasi që e përmendëm edhe më herët se janë shfrytzuar gjithsej 463 milion denar, se kanë shfrytzuar bujqit këto subvencione vetëm për vitin 2015? Duke pas parasysh vitin 2015, si njësire në komunë, mund t'i themi komunë e Tetovës, për edhe në përgjithsi edhe komunat tjera që gravitojnë njësire, se ne nuk përfshimi me decentralizimin për shtetit lokal, jemi në kuadrat të ministrisë, po edhe duke përfshirë të gjithë njësitë rajonale në Ministrinë e Bujqësisë që përkon me Gosti Varza. Këtu kë bujqit i kanë shfrytzuar subvencionet për vitin 2015, edhe ata në maksimum. Ne nga ana jonë si njësi rajonale, ne kemi bën maksimumi që bujqit jenë të kënaqur. Po është problemi se ka shumë kritere për t'i marrë këto subvencione. Kështu që në varet e pjese të ne janë që meren me bujqësi nga dijet, pak moshme ma e vjetër, që duhet të respektojnë disa regula, disa orare, që mos vje puna deri te mos marja e subvencione. Atëherë, para se të dalimi të kriterët, mënirën e aplikimit, qëfar duhet të përmbushin ata, ju si njësi rajonale, saherë organizoni takime me bujqit për të informuar ata më detajisht lidhje me mënirat e financimit, gjithësisht dhe me thamë procedurat e përgatitjes o projekteve për aplikimin, se si të arrinë deri të subvencionët dhe kështu me ra. Përsa i përket njësisë rajonale si Ministrisë Bujqësisë Tetov, këtu vlen të theksohet se para disa viteve kanë qenë bashkë Agjencioni për Përkrahje dhe Zhvillim Bujqësisë edhe Agjencioni Pagesor që kanë qenë edhe Agjencioni Ushqimit dhe Vete. Të gjitha kanë qenë kuadrët Ministrisë Bujqësisë. Po, mos më kapni për vite,
tani dimi 11 më duket, u bën ndarje. Agjencioni i pagesave u bën me agjencion veti, agjencioni i zhvillimit bujqësisë u bën veti dhe agjencioni ushqimit dhe veterinës u bën. Duke pas parashit të tre këto institucione lidhen me njësi me Ministrinë e Bujqësisë për secilin duke pas parashit mblektori. Bujqet do të kenë për shembull një bujk do të ketë para të rregulluara çështjen me anë të veterinerëve. Kurse nga ana e pagesave, njësia rajonale bën përgatitjen e dokumentacioneve për kace për çdo bujk, atë edhe aplikimi bëhet në Ministrinë e Bujqësisë, pastaj dërgohen dokumentacione shkojnë në agjencionin e pagesave. Pas asaj agjencioni i pagesave bën verifikimin e dhënave administrative, nëse diçka ka nga ana e ministrisë, shkelje ligjore, punëtor apo mos thonë ligjore, mos futemi aty, ka gabime teknike, atë bëhen ato përmirësimet dhe pastaj ngelet kontrolli i teren. Kontrolli i teren bëhen nëpërmjet nëpërmjet fotografive satelitore dhe nëpërmjet terenit. Kështu që derisa të bëhet kontrolla e fundit e vitit 2016, ato nuk mund të kalojnë për shembull për pagesa. Bëhen këto gjitha kontrollat dhe pastaj ne fillojmë me pastaj agjencioni fillon me pagesat. Edhe dalja në teren e kontrollorëve, ato nuk i përkasin Ministrisë së Bujqësisë, janë të agjencionit për përkrahje dhe financim, ato bën verifikim. Nëse një person i kalon më diferenca që ka shkruar tenenc Ministrinë e Bujqësisë për një kulturë drithore, i kalon minus 25% derim 30%, atëherë ngelet si pas subvenciona atë vit për atë kulturë. Por kultura të veçanta. Të veçanta. E kështu, do me thëmë, para se me arritë tek dalja në teren, tek aplikimi, ju më herët organizoni si njësi rajonale takime me bujqit për të informuar ata se cira do t'jenë kriteret? Ne si Ministri e Bujqësisë, ne dalim thuj se gjdo javë, Ministri e Bujqësisë është ajo. Po kemi takimi edhe për programet, edhe po ne si Ministri e Bujqësisë kemi ato pregatitjen e lëndëve, programeve për subvencione. Agjencioni për përkraje dhe zhvillim ka barën më të madhe për të dalë teren dhe për të bë informimin e projekteve për zhvillim bujqësisë, për zhvillim rural. Këtu që ato dokumentet bëhen nga ana jonë, kurse aplikimit bëhen në agjencionin për përkraje dhe zhvillim bujqësisë, këtu në Tetov, po ne prap jemi ato që ndihmojmë bujqit dhe informojmë për IPA fondet, duke pas parasysh se IPA fondet janë një ndër projekte shumë mëdhaje, po është problemi edhe për ti përfitu se ka shumë dokumentacione që në shumë bujk nuk mund t'i pregatitin. Mund të na flisni për mënyrat më të thjeshtëzuara, se si mund të arrinë bujqit deri te këto aplikacione, përveç dokumentëve të cilat janë edhe zyrtarisht, të cilat e kanë edhe rregullat se si duhet të përmbushen? Një bujk për të bë, për të arritë deri te subvencioni i pronës që posedon, kriterë nëmër një e ka të jetë dëvit njësinë rajonale, bëje pregatitin e dokumentave për të cilën posedon atë pronë. Nëse ka pronë bujqësore, pronë toksore, do të ketë fletën poseduse dhe dëvitin e të bëje kërkjes që të shofim një a i plëcon ato kritere për të marë subvencione. Për shemë, duke marë parasejës, do të ketë minimum 2.000 metrë katror për të bë bujk me elektronikën e që i thëmi, të bëjmë registrimin ati si bujk i ri, pa dalim moshë. Në në tokë në promë të vetë. Tokë në promë të vetë, ose në që ose nuk e kam promë të vetë, ta ketë mund të metë me marveshje apo kontratë, ose nëse është familjar mund të bëhet antarë registrin familjar që i themi një për bujqësi, vla, motër, këto që jenë brez i afër që mund edhe antarit ja jep ati bartësit regjistrit që kemi ne që përbujtësi. Para se të kalojmë edhe në çështje tjera, juftoj që të ndjekim një kronik të përgjithshme, se si kanë qenë në rjedhoja e subvencioneve, sa kanë ndarë shteti për këto, sa janë të kënaqur bujqit dhe kështu me radhë. Qeveria në ikje pagoj subvencionet për bujqësi, mirëpo detyre qeverisëre, është që politikën agrare dhe stimulimin e zhvillimit rural të mbështes mbi parimin e mbështetjes parimore dhe proporcionale të rajoneve.
Politikat agrare në Maqedoni kanë qenë pjesë përcjellëse e strategjive zhvillimore të vendit, duke stimuluar në këtë mënyrë prodhimin vendor dhe përpasoi edhe importin. Në kuadër të këtyre politikave janë parapare dhe fondet e posaçme për mbështetjen e aktiviteteve agrare, ndryshe të njohura edhe si subvencione. Për vitin 2015 na kanë lishuar një sasi tash të subvencioneve, edhe kemi aplikuar edhe për 2016, 2017. Kur do të lishohen nuk i dini. A sasi të subvencioneve ka të lishuar, ama ne nuk i dini nëpër banka se duhet të pyesësh si janë edhe cilit vit janë. A kupton? Tash janë 2015 sasi që kanë ngel apo 2016 shu tash kanë lishu, si vjet kanë lishu para një 20 ditë. Ne kena për bujqësi, për kafshët që kena një kafsh, kena mbi 10-12 lop mjele dhe apli qëmë qumsht. Edhe i shfridzojmë ashtu, unë e përdëni maqinë. Shu kryesore buqët duhet të jenë vetëdishëm kur të aplikojnë, mos bëjnë gabime, sa i duhet shkon e shkruun për shembull arën i për pasul ma shumë, edhe shkon e bëjnë pasul. A ti thot një kulturë, ose misër ose pasul. A kene nuk ka një kulturë, ka misër edhe pasul. A subvencionet lishohen një kulturë. Në rrasë e mbjellën arën vesh pasul, janë subvencionet matë nalda. Po buqit bëjnë edhe një gabim, kur e blenë madhi nuk e marrin fiskalën, nuk i kanë tokat mbi vete. A kupton? Edhe ati ka, se në rrasë e merë fiskalën, në rrasë e duhet lishohet me një hektar, 8.000 dinar, ti do të lishohet 12.000 dinar. Kupton? Edhe mirë pa, për të apliku, duhet të kesh tokën mbi vete. Nëse i referohemi të dhënave të entit të statistikave, stimulimi i bujqësisë ka ndikuar dukshëm në rritjen e prodhimit vendor, edhe me këtë edhe kapacitetet importuese kanë shënuar ngritje. Pas evitimit të shumë dilemave procedurale, Ministria e Financave përfundimisht pagoi 7.5 milion euro subvencione, me çka shlyen përfundimisht obligimet për vitin 2015, dedikuar kulturave furagjere, drithrave, orizit, kopshtaris, fidanishteve, vreshtave, si dhe subvencioneve dedikuar fermerve që ruajnë bagëti, si dhe atyre që kultivojnë prodhime organike. Në pagesën e subvencioneve janë përfshirë 7.133 veta profile të ndryshme në bujqësi dhe blegtori. Ka stratë kena njerëzit tonë, bolla që jena ato të udhëzojnë, tapin sugjerime, si duhet të bësh. Kupton? Ka, aqe nuk ka problem, o shumë regullë, se kena një shumë shqiptarë ati që i punojnë. Do me thonë, afer 70% mund t'jen shqiptarë ku bëhen aplikacionet. Edhe janë njerëzit mirë, me provojë. Interesimi o i madhë, bu që i t'aplikojnë gjithat. Edhe bëhen ata gjë kalabalëkët mdhëja, ato duhet bëjnë edhe dhe një vend, se ka për shemë zire e vendit shatit gjëpqi. Edhe rreqi, mos i grumbullën njerëzit të apën që i t'atë nëmë, se ka njerë që i pret ati edhe 7 orë. A janë shumë rëndë, e kam bëhet ashtë në kamion duket një aqjene, ma jo mirë shumë, ose në të ardhë të bëjnë, edhe aqjene, do me thonë t'i dajnë pakës, mos bëhet grumbullët mdhej, maltretohet populata. Mbështetja financiare për bujqi që meren me kultivimin e kulturave të ndryshme bujqësore, mbështetja financiare do tjetë 9.000 denar për hektar. Për bujqit kjo është një mbështetje, do me thënë se, mirë po ata porosisin që institucionet përkatëse të jenë më efikas në pagesat e subvencioneve, e jo si kur si vjetë që për shkak të krizës politike, ndodhi zvaritja pa kuptim të këtyre pagesave. Kur jemi të bujqit, duhet potencuar edhe fakti se politika agrare në të kaluarën ka njohur edhe diskriminime të rajoneve të caktuara dhe përpasoj kujdesi institucional nuk ka qeni njëjtë. Me ardhjën e qeverisë së re, bujqit shqiptar porosisin që politika agrare në vend të ndjek parimin e zhvillimit proporcional të rajoneve, duke mbështetur bujqësin me parametra të njëjta, pa marë parasysh se për cilin rajon bëhet fjalë. Zoti Sejrani, atëherë me se arritëm të ndëgjojmë edhe nga kronika, por edhe nga vetë prononcimi i bujqeve. Sikur kishte dilema rreth asaj se a u kanë arritur paratë në gjirologaritë e tyre për subvencionet e vitit 2015, apo kanë filluar që të lëshohen edhe subvencionet e vitit 2016. Atëherës, mund të aqartësoni këto bujqeve, këto dilema? Përsa i përket vitit 2015, këtu ka shumë mund të theksojmë se cili bujk, për shemëll, ka gjirologarin e vetë e cili mund të këtojnë. Personet të cilet nuk kanë, për shemëll, tollat, lëshume për subvencion, për vitin 2015, në qoftë ka raste, për shemëll, ka probleme transakcionin, gjirologarit blokuara, ka raste, për shemëll, mos pagesa e radio difuzion, ka nga këto që
tollat u ulqyen, po këto nuk mund t'i marrë. Po ka nga këto që, ka, që kanë pas kontrol terreni. Nga këto, kontrol terreni, ka agjencioni bën di kontrol. Nga këto, satelitore që i thash me fotografi satelitore dhe nga këto terren. Derisa këto i kalojnë ato limitet që thash unë, këto, nëse ne nuk jemi në kuadrat të agjencionit, po jemi ministri, ne nuk mund t'i di, agjencioni di shumë më mirë se ne, ka mundësi që ato të nësi kënë kalu ato përqindjet, ato për vitin 2015 ngelin pa subvencion. Po ajo është një numër shumë i vogël që nga kontrolat. Kurse nga problemet teknike, nga zhyrologarit, nga këto janë problemet përmirësueshme. Ndërka që gjatë viteve të kaluara, sidomos këtë vit që lam pas, buqit hasën në shumë pengesa si rjedhoje krizës politike e cila ishte në vend. Do të thotë kjo se me qeverinë tanishme do të hasim prapë në pengesa të këtila, apo do të rjedhë procedura në mënirë të regullt? Unë shpresoj se procedurë, vetë se ne kemi fillu me vitin 2016, kemi bë di programe që i kemi për landet e qumshit, për subvencionimin e qumshit, di afate, vetë se i kemi kalu, tani kemi afatin që vetëm nuk kemi fillu me programin subvencioneve që këto për blektori, për kopshtari, për këto merat, nuk kemi fillu për arsye të dihen shumë mirë, ndryshimeve qeveritare, edhe tani besoj se tash nga data 15 apo 20, lajmëru se ka mundësi të fillojmë me programin, po ato ditë që kemi humbë, ne ato ditë do i kompenzojmë për vitin 2017. Ndërka që bujqit, sa janë të informuar, sa janë të organizuar prodhuesit individual që të arrinë në mënyrë sa më efektive për thithjen e këtyre subvencionave? Ne, thuj se për çdo bujk, ne kemi dhëna personale. Me duke marë parasysh me numra telefonim, me ato persone që merin me adresën elektronike, duke pas parasysh mediumet elektronike të shkruara, ne bëjmë informacion para prak. Pastaj kemi me komunat që i shpërndajmë për informacion për programet, kemi ma shumë komunikim me bashkësit lokale. Që vazhdim dokumentacionin që të shpërndajnë në përshat. Po, ne ato e bëjmë në përmjet gjdo komune. Ne shpërndajmë në për komune, pas e komuna, si thunë, nuk e ka detiruar ato, po e ka për shumë nëse mirën e bujgjve të shpërndajnë në përshat. Ato programe ne që i bëjmë për subvencione, për programe tjera. Në pasi për flasim për ndarjen e subvencionave, e cila ka qenë një temë shumë e debatueshme si nga ana e bujqeve, ashtu edhe nga ana e Ministrisë së Financave, Ministrisë Bujqësisë dhe Pylltarisë dhe shumë çështjet e tjera. Keni hasur ju në diskriminim, flasim për rajonet, rajoni i Pologut, si shnjihet, është një ndër rajonet me tokë më bujqësore. Ekzistojnë diskriminimet të këtila, keni ankesa deri tek ju se është anashkaluar rajoni i Pologut pasi është më shumë shqiptare apo më së shumti i dedikohen jepën në subvencione në rajonet të tjera? Ne nuk mund të themi se jo, duke pas parasysh se kemi bujt të cilët flasin vetë, dokumentet të cilët për shembull i ka një përgatiti, po ka, kemi, ankesa kemi, vinë bujt, të unë i kam plëcu të gjitha kushe edhe me një krasim. E me një krasim me personin adekuat, për shembull komunës tjetër, apo i bie, kështu që thot edhe unë jemi njëjtë, po ka pas raste se edhe nga ki aspekt, ka pas raste ankesa drejt për drejt, ka artë të ne edhe shanku, thot, unë e dishoj, thot, në këtë aspekt, se sem, po unë sa në bazë dhënave që kemi ne, ka me duke pas projekte që nuk ka diskriminimi, ka vetëm përgatitje dokumentave, ka biznis plane që për shkojmë dikush e vonë ma mirë se unë. Dhe ato që dhe ka kriterë cilët ati shumë kjarë shkruat. Personat cilët do aplikojnë ndër të parit, ato do merin parasi. Shumë e kjartë është e shkruar e zezë ambitë të bakru që nuk duhet shumë të
Po në qoftë se gjitha dokumentacioni është i plotësuar në rregull, i plotëson të gjitha kushtet, mirë po nuk ka qenë fitues, nuk ka mund që të përfitoj subvencionet, ekzistojnë raste të tilla dhe pse ndodh një gjë e tillë? Nëse vinte puna te dokumentacioni, agjencioni, Ministria e Ujtësisë, Agjencioni Veteranisë kanë bashkëpunim, nuk vinë, për çështja e dokumentacioni nuk vinë të ndalje subvencione. Ndalje e situacione vinë nga, ka shumë raste, për shumë, që në qo si nuk e ka bërë pagesën të vetrinori cili bënë vakcinimin e kashve. Ai nuk e lëshon në mënyrë elektronike të agjencioni. Agjencioni i veterinës nuk ja dërgon agjencionit pagesë, kështu që bujkë ngelet se nuk posedon kashë për një pagesë kashi vetrinorit. Duke pas parasish kjo, një ndër këto. E dyta, kontrola ku e tha dhe para forësi që e patëm në kronik, shumë kjartë e tha se personat kur vinë ma në Ministrinë e Përcisë, për të bërësë, duhet të ndajnë mendin, të ndajnë mendin për që do e shkrynë, grosh apo misër. Edhe këtu vinë puna dhe në dilim, ka gabime të tila? Ka gabime. Keni konsulent ju? Kemi një konsulentet tonë që vinë të deri të konsulentet, po ne i përmirësojmë këto gabime se nuk i lejojmë shkojnë, nëse mënyrë elektronikë kur shkojnë e më nuk thehet, po është problemi se deri ati ne nuk i lejojmë bujkë të bëjnë gabime, mundohemi maksimum që më zvije puna deri të nga ona jonë të bëhet ndalesa e subvencione. Përsa i përket institucioneve, agjencioni i pagesave, agjencioni e veterinës, ato kanë pjesën e vete, duke pas përrejtësis agjencionin e pagesave, ajo ka kontrolot e vetë, ka format e vete që delë teren e shef se a është e drejt kjo ashtu, apo nuk është e drejt. Atëherë, për të gjithë teleshikuesit tanë të cilat tani janë duke në ndjekur dhe të cilat për të gjithë buqit e cilat shprejnë interesim për të aplikuar për subvencionet, atëherë edhe njëherë nëse mund të nga tregoni se cilat do të jenë kriteret për t'i plotësuar, për qenë pjesë e subvencionëve. Qëfar merën parasysh? Merët parasysh numri i banorëve, kapaciteti fiskali një komune, si përfaqa e tokës, apo diçka tjetër? Tu meren shumë faktor, po një ndër kryesurët është duhet si përfaqe e tokës, duhet bujkët të kënë parasysh. Për tarë deri të subvencionit duhet posedoj, pa të vjetë deri të subvencionit. Pa në qëfë se një bujkë nuk posedon si përfaqe tokësore, nuk posedon ka pjesa blektorale, nuk mund vjetë deri të subvencionit. Qëfar loj subvencion është mësë shumë të jepa në tash kone fundit dhe cilat nëse mund pak në mënyrë pak më detajuar të nashpigoni se cilat janë subvencionet të cilat paguhen më shtrejnët, dalimet ndërmjet këtyre kulturave? Këtu nuk mund të futemi nëse kush paguhet më shtrejnët se këto më varet shumë për si përfa. Dhe për cilën kulturë mësë shumë të japën subvencionet shteti? Ato... Duke pas parasi se këto kanë politikat, gjdo vit bëjnë ndryshime. Përsa i përket ndryshimeve, këtu vlenë të theksojt kulturat kopshtare, blektoria, e këshu me radhë. Përsa i përket subvencioneve, këto janë, flasim të kulturat drithore, janë nga to që cilat pakuen më pak. Kurse kulturat kopshtare, duke filluar këto, kajnë pagesa matë larta. Në rajonin e Pologut, bujqit, cilat subvencione i thithin mësë shumë ti, për qëfar është interesimi? Bujqit janë, në rajonin e Pologut, janë të interesuar më shumë për plektori, për arsijë se edhe subvencionimi i qumshit të bujqin e stimulon, për shemëll për vazhdojt meret me plektori. Kurse pjesën tjera nuk do të thotë se pjesët tjera janë që dopta. Ndërka që në opinion gjithashtu në përgjithsi është e njohur se zhvillimi bujqësor rural kërkon edhe që ndryshmëri ma afagjate. E tillë është edhe mbështetja e fermerëve, sidomos nga fondet e bashkimit evropian, të cilët i përmendët edhe ju më herët dhe transparenca për to. Sa punoni ju në këtë drejtim? Ne nga kjo pjesë... Tuj se gjdo program, gjdo subvencion, gjdo gjo ne kemi të kjatë shumë. Kjetë se Bashkimi Evropian është a i cili i bënë stimulimit
çdo qeveri për ngritjen e bujqësisë këtu. Ne flasim adekuat për Maqedoninë. Kështu që edhe ne jemi një ndër ato aktorët që duhet të bëjmë përpjekje që të ndihmojmë edhe bujqën, vim deri te bujqësia evropiane. Ndërkaq sa i përket mbarvajtjes së punës, procesit të subvencionimit, duke marrë parasysh tash flasim këtu për njësinë rajonale, sa është bashkëpunimi me ministrinë drejt për së drejti? Do të thonë çdo herë vendimet i merrni nëpërmjet Ministrisë së Bujqësisë apo si ekziston kjo korrelacion? Ne jemi përfaqësues e Ministrisë së Bujqësisë këtu në Tetov. Ato marrin vendime dhe japin projekte. Ne mbas vendimeve të ministrisë dhe projekte të cilat i kemi, ne vetëm i realizojmë teren, në zyra e kështu me radhë. Ndërka që atëherë gjatë ditës para dy ditëve, do me thonë të gjithë jemi dëshmitar të vërshimeve të pas shirave të rëmbyshëm të cilat ka pluan vendin, shkaktuan dëme të mëdha në shumicën e rajonit në vend, por më i dëmtuar këtë rast ishte rajoni i Pologut, sidomos në fshatin Poroj. Gjatë ditës së sotme, për vizit ishte edhe Ministri i Bujqësisë, kështu që juftoj që të ndjekim deklaratën e Ministrisë së Bujqësisë, se çfarë u ka premtuar ai bujqeve pasi dëmet më të mëdha ishin tek bujqet e këtij vendi. Согласно заклучоците и на управувачкиот комитет и на вчерашната седница на влада на Република Македонија формирана на пајтим ме конклузионите комитетот дретуус на мледен мбрамшен у формуа комисиони ќеверитари цели до тбај влерсимин на пјесен инфраструктурас. Кту вјен на шпрехје пре крахја и плоте ден гана е кретаре са комунас ден га министри Сугаревски на пјесен изиди са проблемеве на инфраструктур та се тани ма ушкактуан. Пор вечан риш сот парачитен рапорт де доти интенсификојм те гиса пар пјекет на пајтим ме конклуз që u morën në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomizimit me Ujëra. Mund të informojmë opinionin se më njëherë mbrëmë pas mbledhjes së qeverisë u miratua vendimi për themelimin e komisionit pasi morëm dëshmitë e verifikuara nga ana e hendit hidrometeorologjik. Formuam dy komisione në të cilat të punësuarit e Ministrisë së Bujqësisë në kuadrë të përkrahjes së njësisë rajonale në Tetov, do të mund të deklaroj se i kryen vlerësimet e para të gjenjes në teren dhe pështypjet e para janë se të dëmtuar janë mbi 50 hektar tokë punuese e kryesisht të mbjella me drithara, pemë dhe perime. Në mënyrë plotësuese do të regjistrojmë a ka ndikime edhe në jetet e njerëzve dhe në mënyrë plotësuese këtu do të angazhojmë Agjencinë për Ushqim dhe Veterinari. Por që në mëngjes më njëherë komisionet e kryen obligimin e tyre dhe në këtë rast në pajtim me procedurat ligjore mund të themi se do t'i therrasim të gjithë ekonomitë qofshin të regjistruar apo jo që më njëherë nga dita e sotme të vijnë në kontakte në njësi rajonale të ministrisë, t'i paraqesin kërkesat e tyre për dëmet në mënyrë që të mundet të shpejtojmë me këtë procedurë. Pra u bëjmë thirrje bujqve t'i paraqesin kërkesat e tyre. Më njëherë inicova sekretarin shtetor, që është këtu bashkë me ne në ministri të bëjnë të gjitha ndryshimet e programeve në kuadër të ministrisë që sa më parë të bëhet vlerësimi, respektivisht sa më shpejt i paraqesin qytetarët kërkesat e tyre për dëmet, do të na mundsojnë që edhe ne si institucion të kryejmë analiza në këtë sektor në kuadër të ministrisë. Këto raporte do të dërgohen në biro për ekspertizë ligjore dhe sa më shpejt këto dokumente duhet të arrijnë te Agjencitë për përkrahje financiare të bujqësisë. Ndërkohë ne do të vazhdojmë me ndryshimet në program në mënyrë që të bëhet i mundshëm dëm shpërblimi i këtyre qytetarëve, pra i bujqve, dhe në të vërtetë të caktojnë afatet e shkurta brenda mundësive që me insistimin ton dhe me angazhimin ton duhet në vepër të tregojmë se reagojmë më njëherë përmes veprës të tregojmë se punojmë kryekput në interes të qytetarëve me komunën e Tetovës së bashku me kryetaren dhe me të gjitha ministritë kompetente që japin prekrahje të sigurojmë pagimin respektivisht të bëhet e mundshme të dëm shpërblejen bujqit dhe ekonomitë bujqësore duke u dalë në ndihmë në një afat të shkurtur të gjithë qytetarëve. Zoti Sejrani, atëherë vetë ministri premtoi që së shpejtin edhe ato në një afaca më të shpejt do të merren parasysh të gjitha dëmet të cilat janë shkaktuar gjatë vërshimeve, sidomos në këtë rast dëmet në për kulturat të bujqësore. Atëherë çfarë duhet që të bëjnë bujqit këtë rast? Duhet që të vinë të drejtohen deri tek ju pasi jeni më kompetent, flasim këtu për njësinë rajonale këtu në Tetov. Përsa i përket rasteve, nuk është rasti pare dhe nuk do dëshirojmë më të kemi kështu raste vërshimes, po kjo është fuqia e binatirore që ne nuk mund t'i ndalojmë. Po vinë në këtë aspekt, ne është hera e tretë ma, që jemi të pregatitër për këto, për këtë vërshime. Edhe
këtu ishim bashkë sot edhe në ne bashkë këtu me ministrin, shumë e qartë ashtu. Duhet të çdo palë dëmtuar duhet të drejtohet njësisë rajonale ministrisë bujqësisë, të cilët duhet të kenë me vete letër njoftim edhe transakcion me vete. Fletën posëduese në qos nuk do të thotë se ta ketë 6 muaj të re. Ta ketë një fletë pronësie, të paktën ne të bëjmë një kërkesë dhe ne të paktën kur dalim te ne të bëjmë verifikimin dhe e pronës, mos bëjmë probleme pastaj me numra. Kështu që vetëm kjo është një ndër ato, në qofse personi nuk i ka mbi vete tokë, nuk edhe ai i jepet e drejtë me një deklaratë noteri, se e ka nga printing, nga e ka trashiguar nga nëna, nga baba, e kështu që edhe ajo do merret parasysh, kështu që palët janë që nga sot ne jemi përgatitur, mund t'i drejtojnë njësisë rajonale ministrisë bujqësisë, të vinë te ne, bëjnë kërkesën dhe ne dalim, fillojmë më njëherë me daljen në teren. Por ndryshe ne vetë se kemi qenë teren, që në mëngjes dje më është komuniku nga ministria, kam qenë gjenë ministri dhe kemi diskutu për mënyrën se si të veprohet, si të shkohet, edhe kështu që ne ishim teren sot. Pasi që ishit në teren, atëherë mund të na flisni diçka për dëmet, se janë dëmet shumë të mëdha bujqësore? Këtu nëse nuk mund të thuash se ka një dëm 5 ditë, këtu është dëmet total në kulturat bujqësore, nuk mund të thuash se s'ka, janë thuajse 100% shkatruar. Nuk mund si vetë merë prodhim ai bujk i cili ka bëm atë investimin. Ai si vjetë do mare, shumë, duhet nga fjallet që i thanë më para folësit, do kompenzohet nga qeveria, Ministria e Bujqësisë, nga Agjencioni për Përkraje Financim. Po, është problemi se për vitin e ashëm ka raste, për vitin e ashëm do të pastrimi i tokave bujqësore. Vitin e ashëm aje ka... A do jetë e dëmshme kjo që ka arë kjo prurja nga lumi, apo nuk do jetë se ka raste, për shembull kemi i raste dhe ma përpashme, prurjet të cilat kanë ardhë nga vërshimit, ato toka bujqësore ma vetëm se janë botë pa punushme. Këtu në basë që pamë në teren, nuk ka ashtu prurje që nuk do jetë e pa punuar toka për vitin e kështu që kresin... Në këto raste, kur është toka e papunueshme edhe për vitet e tjera, për vitet e ardhshme, atëherë çfarë ndërmerrni ju në këto raste? Po, këtu unë foli për vitet e kaluara. Këtu është problemi, se ne bëjmë zhdëmtimin e kulturave të cilat mbien, po nuk bëjmë për shembull atë zhdëmtimin e pronës. Po është problemi se këtu mbas nga se provoj apo nga dhona që vinë, është e të mirëve që edhe ato të pastrohet. E mira e të mirave, është më zvje puna, paktën në bujki do jepet si vjetë për prodhimin që e ka humë. Po të paktën të bëhet një projekt i cili të bëhet edhe aty e të pastrohet ajo tokë e cila në vitin arshëm do duhet të tapunoj edhe me ato mbahet, një shpi edhe një toka. Edhe me ato u je pushqim kalamajve të vjetë, edhe këshu që vitin e ashëm duhet kujtohet aj para ta si do veprohet. Në qofë se nuk ka mundësi, po ka në shumicin e rasteve në të kanë mundësi edhe i bëjnë edhe pastrimin të pyse, e bëjnë edhe nga vjetë nëse nuk është shumë prurje e madhe. Mund të na flisni diçka për kompenzimin, më konkretisht, qëfar ju kompenzohet bujqeve këto rast, do t'i është total kompenzimi, apo... Këtu është total, total kompenzim, nga vitet e para, më pashme që kënë bërë, këtu i është bërë kompenzimi total për atë pjesët dëmëtumë, se ka raste nuk është e gjithë parcela e dëmëtuar, po është 50%. Për atë pjesë që është totalisht e dëmëtuar, ajo i pakuat 100%, por këtu në basë donove që ishim, në basë që i pamë, këtu ishën 100% dëmëtuar, nuk kalon hapsirë për shemë të ketë diçka ati, e ka shkatorë të gjithë. Ndërka që nga vërshimat e vitit 2015, të cilat ndodhën, do me thëmë patë mësë shumë t'i dëmet e mëdha, i kanë marrë të gjithë këto kompenzime e bujqit? Për vërshimet e vitit 2015, vërshimet e 2016, të gjithë jenë të kompenzuar, edhe tash me subvencionet e vitit që valshoj, me subvencionet e vitit 2015 dhe vitit 2016, edhe tash u kalshutua personave të cilet ku e theksova pak ma lartë, që kanë pas probleme me transakcionet, me numra amë dhe me këto, kështu që edhe këto jenë mbaru,
tash projekti tjetër është që pak para, akoma jemi një duke punu me ngricat, edhe kjo është në përfundim e si për në Ministrinë e Përgjithshme, edhe pastaj ne do të bëjmë shpërndarje në për institucione. Zoti Serani, atëherë t'ju rikthehemi përsëri subvencioneve. Duke marrë parasysh se subvencionet, dhënia e subvencioneve buqit do të ndihmonte, ishte e paraparë që të ndikonte shumë në uljen e importit të ushqimit, mirë po në teren një gjë e tillë nuk vërehet. Do me thonë, ndodhi e kundërta, nuk ishte efektin e duhur. Si pas njurive tuaja, pse ndodhë atëherë, pse ndodhë një gjë e tillë? Këtu, edhe ne, si ministri edhe si kolektiv, shumë herë e bisedojmë se ndikimi i subvencioneve nuk do të thotë se ka marrë atë masë, atë lëvizje që duhet. Po këtu vlen të theksohet se personat, buqet, nuk bëjnë atë investimin adekuat, se nuk kanë mundësi, për arsye se me ato subvencione bën harxhimet e kopjes, të thënë, blektori në blektori, e bën harxhimet për maqinaria bujqësore, për e kundërta, nuk e fiton për shembull tamaret e projektet e zhvillimit rural, nuk e merr atë maqinën, po ajo është e detyruar ta blej. Bën harxhime dhe kështu që vin deri në fund se edhe nuk bëjnë, nuk kanë menaxhim aq sa duhet, edhe vin te kjo që bëjnë harxhime pa kritere, edhe vin te ajo se nuk ka lëvizjen për këtë aspekt. Po, atër këtë aspekt, kush e ndjek, dhe më thamë, mbështetjen e fermerëve, duke u nisur edhe nga fakti se praktikat janë bërë, dhe më thamë, është bërë në këtë rast, është bërë shumë pak përmirësime? Këtë rast e ndjek agjencioni për zhvillim të bujqësisë. Këtu duhet të thunë, këtu i thunë praktike e bujqësisë e mirë, edhe këtu vlen të theksohet se duhet të jepin informacione nga kjo pjesë për çdo lloj rasti, për bujqësi, që bujqit që mos i bëjnë harxhimet në atë aspekt mbrapsht, po t'i bëjnë aty ku duhet, po është edhe ku kur vim këtu punët e në Maqedoni, standartet janë të larta, kur e kundër të ama ato subvencione që do mërë edhe vinë fondi edhe jargjën edhe për diçka tjetër, jo vetëm për bujqësi e blektori, për jargjën edhe për... Keni hasur rastet e tila që të merëm parat për bujqësi dhe të jargjën në vendet tjera, sektor të tjera? Nuk kemi pas, po në bazë të onave ato i ka raste këtu shumë, vlen të teksohet personi e kam bi vete pronën, nuk ja jep personit cilit e punon, ja ka dhanë vetëm me goje punon, e kundër ta subvencionin e merë pronari, se shko në shef që e ka të mbjedha, nga këto aspekte ne nuk kemi... Qëfar nërmeni atër, duke marë për asyqë se ju të ankoni inspektoni në për teren? Ne jemi në inspektim, po fletë pronësia, dokumentacioni, janë të personit cili ka bë aplikimin, ato janë marrë veshme mes veti, edhe këshu, thot, ti do e punojsh tokën, unë do i mërë subvencionet, edhe këshu, ka një marrë veshme mes veti, këshu, ne si ministri, apo si institucion nuk guzosh t'i bësh asni gjo negative, për ashtje sa jo prona ati, nuk në prona është e shejtë. Cilat do të jenë ndryshimet të cilat do të bëhen këtë rast në këtë drejtim për të pasur një transparent sa më të dur dhe sa më adekuate? Sigurisht gjithë kjo në mbështetje të fermerave? Ne ndryshime ka thujse gjdo vit. Edhe përsi tash të presim këto qeveritarët e ri, nga ato të fillojnë ndryshimet edhe të mërinë edhe të ne. Kështu që ne për ndryshime këtu jemi, edhe për punë edhe ndryshime. Kështu që ka shumë gjona që duhet biseduhet pak më larë, se ne në Ministrinë e Bujqësisë bujqit shumë herë i detyrojmë vinë të një. Për kundrazi, se ka shumë afate që jënë detyrojmë bujqit vinë të një. Për kundrazi, ne duhet sa ma shumë të afrohemi buqis, sa ato të vindin. Po ja që këto, në këtë aspekt, ne sa ma shumë jemi duke punu, edhe jemi të i transmitu fjalet tona, të buqive që në thunë, edhe va transmitojmë ministri e qendër, apo ku duhet të... A është problemi se sa ma shumë të shkortohen ardhjet e buqive të ne, e kundrazi afatet të rritën që buqit të kënë hapsir, edhe ato të jenë në hap me kohën.
Dhe krejtësisht për fund të zoti Sejrani, atër cila është apeli juaj ndaj buqeve, më konkretisht kërkesa, ndaj kërkesave të tyre? Bujqit kanë shumë kërkesa, kurse nuk mund të plotësojnë të gjitha kërkesat. Unë apeloj që bujqit këto që ne njofim edhe i menagjojmë, ju them që të jenë më të sakt në afatet të cilat ne i shpërndajmë. Se si zakonisht, ne kemi afatet e programeve, i kemi 3 mujorë, ato si zakonisht mujin e fundit e lënë për të vitë aplikën, kur vinë puna e mujit fundit, veç se ma bëhet një katastrofe ma dhe në di mujë, punojmë këshun gradualisht, po kur vinë mujin e fundit e lënë, do e bëjnë nesër, do e bëjnë edhe, kur vinë fundit mujit e fundit, mujit 30 ditë, për shemë dhe i ka 30 ditë punë, nuk i kemi 20 ditë punë, po kur vinë ajo, afati i fundit ne kemi shumë probleme, kështu që edhe kur kemi këto nga ngushbat që kemi në përzyra këto, ne edhe ne mund edhe ne jemi njerëz, bëjmë gabim, kështu që ju lutesha të i respektojnë afatit. Zoti Sejrani, faleminderit që ishit mysafir në emisionin Arti Financës. Faleminderit edhe nga ana juaj. Teleshikues të nderuar, ishte e tëra për këtë emision, kështu që shihemi javën e ardhshme.